Fitoria në takimin e parë mes Ligo Rovers në fushën e kësaj të fundit ka bërë që skuadra e Vllaznis të jetë vetëm një hap larg kualifikimit për në turin e dytë të Ligës Europiane. Megjithatë, përmes fushorin e këtij ekipi Amarildo Belisha janë edhe 90 minuta të tjera për të luajtur që duhet patur shumë kujdes. Në shkodër thuajse I mbar opinioni e konsiderojnë Vllaznin në turin tjetër të Ligës Europiane, nisur nga fakti se takimin e parë në Irland përballë Ligo Rovers, ku çeplutë kanë fituar me rezultatin 2-1. Por pavarësisht se gjithë në kampin shkodran, janë optimist për kalimin e turit të parë të këtij kompeticioni. Vetë lojtarët dhe stafi teknik qëndrojnë me këmbë në tokë, edhe pse janë vetëm një hap larg turit të dytë. Këtë e ka pohuar edhe një nga futbollistët kryesorë të këtij ekipi, Amarildo Belisha. Pavarësisht rezultatet pozitive që arritëm të marrim në Irland, mendoj se ne kena bo gjysën e punës, edhe si kur tishtë një rezultat tjetër, më I ngushtë, ose një barazim me gola, prap dhe të friqim me këto fjallë. Për mundimi tem, rezultat I po ashtë I mirë, por nuk është gjithë shka. Për mu, dënë përkushtim, edhe dënë mobilizim të malë, për edhe nëshën e dytë, si sigur se në bo me nëshën e po. Me gjitha do tre godi rezervuar në prononcimin e ti, me sfëshori I Vllaznis, a I prononë se kënë 90 minutësh, mund të jetë me I favorshëm për kuqe blut, pasi e njojnë diçka më shumë kundrështarin nga takimi I parë, por kësa ere, si zakonisht në Shkodër, nuk do t'i mungojmë bështetja fuqishme e tifozërisë shkodrane. Neshën e parë ne kishim dispozitë vetëm një DVD cilë në po me 3 orë para neshës, që ishte një DVD një neshës kalume, që nuk ishte realiteti I neshës që I dhonin në fushë atë. Në nëse të shi e njohim pak ma shumë kundrështarin, I dina pikat e forta të tyne, shpresojmë që duke u bazu të lufta jonë atë shpirti I gorës të arrim që të marrim kualifikimin. Besoj që edhe së përdojrës të kërkon këtë, shpresoj që të arrim bashkë me gjithë mështetin e tyne në stadion. Skuadra Vllaznis ditën e martë për ditë e ka zhvuar një analizë rreth një orëshe në lidhje me takimin e ditës së hetë në stadionin Loro Borishi. Ndeshja e aktimit mes Ligo Rovers do të fillojë në orën 20, kurse sa I takon shmimi të biletave, ende nuk është përcaktuar një shifër e saktë, por mësohet se do të jenë shumë e tërësisht të favorshme për gjithë tifozërinë.